Partia Socialiste e fitoi bashkinë e Shkodrës me ndihmën e bandave duke e vendosur metropolin e Veriut në zgjedhjen e krimit. Akuza u bën nga kreu i koalicionit Bashk Fitojmë Sali Berisha në një dalje për mediat ku theksoi se ndonse sondazhet nxirrin fitues kandidatin Bars Pahia, grupet kriminale tjetërsuan procesin zgjedhor. Berisha u ndal dhe në emër konkret të politikanëve lokal dhe personazheve të botës së krimit që sipas tij diktuan këtë rezultat. Plum Gjoka ka mbajtur në pushtim të plot qendrat e votimit në Velipol. Kam dërguar atje antarin e këshillit kombëtar dhe shefin e kabinetit vetëm për t'i vjentuar, për t'i thënë Plum Gjoks që ne po të shohim siç po bën. Dhe ata kishte qendrë që kishin marrë peng se lejonin t'afroi kush. Autokolona e bajrëve me 3 BMW të blinduar dhe 2 makina rreth, shëtiste rrugë të Shkodrës për të mbledhur vota për Beret Becin. Tom Doshi, me milionat e veta, Shkodra kur nuk do pranoj kthetrat e krimit mbi të. Në Shkodër, numrimi i votave për Këshillin Bashkiak faktoi rolin kyç të PSD-s së Tom Doshit në fitoren e Benet Becit të Partisë Socialiste në betejën për Bashkinë e Shkodrës. Diferenca prej 12.000 votash në favor të kandidatit Benet Beci në raport me kandidatin e Bashk Fitojmë Bars Pahia korrespondon me numrin e votave që Partia Socialdemokrate e Tom Doshit ka marrë në këtë zgjedhje për këshilltarët. Partia Socialdemokrate në betejën për Këshillin Bashkiak siguroi 12.908 vota duke garantuar 12 mandate në këshill. Partia Socialiste mori 163 vota me 18 mandate të projektuara në këshill, ndërsa koalicioni Bashk Fitojmë mori 13.177 vota që përkthehet në 13 mandate në parlamentin e qytetit të Shkodrës. Ndërkohë në zgjedhjet parlamentare të 2021-shit, Partia Socialdemokrate e Tom Doshit mori rreth 9.000 vota. Një tjetër shkak që mund të ketë ndikuar në humbjen e koalicionit Bashk Fitojmë është dekalimi i deputetit të Partisë Ilirisa Gronçela në radhët e Partisë Socialiste dhe mbështetja për Benet Becin e grupimit Basha Alibej në Shkodër.